Përshëndetje mes televizionit Alb UK TV. Ky është emisioni 100% Shqip. Sot kam të ftuar deputetin nga Republika Kosovës, nga radha të LDK-s, zotin Arben Gashi. Zoti Gashi, mirë erdhe në emisionin 100% Shqip, po është kënaqësi e veçantë ju e kemi sot juve këtu. Faleminderit për ftesën. Fillimisht duhet të pyes, Kosova ka festuar para disa muajve 10 vitorin pavarësisë saj, si e shef Kosovën përgjatë këtyre viteve? Po ka progres, në përgjithësi ka progres, nuk është ajo që ka gjithë kemi ndërru dhe kemi dëshiru, por Kosova ka arrit me pas hapat e sajtë suksesit dhe besoj se ditë më të mira vinë. Si forës të opozitare, me madhje politike në vend, tashmë edhe mendarin e vetëvendosjes, si e shef punën e qeverisë përgjatë kësoj kohë, qeverisës Haradinaj? Pyetja ju i ka disa në nënpytje, mbranda. E para është forca relative e LDK-s. Mendoj se LDK-a është partia ma konsolidume sëtë në Kosovë. Forca politike saj ka qenë gjithmonë shumë relevante për Kosovën. Ka pas fazat e sajtë vetën cilat kanë qenë me ngritje dhe zbritje të veta, për në përgjithsi LDK-a është një partia konsolidume, ka një proces të branshëm në për cilin po kalon, dhe po ashtu ka përgjësi për mënyrën se si po drejtuat vendje dhe mënyrën se si do drejtuat të ardhmen. Saj përket zhvillimeve në partin tjetër vetëvendosje, unë mendoj se nuk është e udhës që unë t'i komentoj, në qështje të branshme të vetëvendosjes, dhe mendoj se ata duhet t'i zhjithin vetë problemet e tyre dhe mënyrën se si ata e shohin menagjimin e partijës tyre. Mos ke që kuptoj pyetjen përshkak që vetëvendosin nuk isha kuptime se si e shohë qeverin dhe qeverisjen e vendit që është esenca e pyetjes tyre. Mendoj se kualiteti qeveris i përfaqësuar nga zoti Haradinaj është kualiteti ma i ullë tonët e inteligencës policinë në Kosovës apo me institucionet tjera si që është institucioni presidentit e tjerë. Por, po ashtu, ka mangësit mdoja në aspektin në komunikimin dërkomtarë dhe pranërshmëris dërkomtarë. Pra, në këto rëthona, mendoj se qeverisja Haradinaj mund të konsiderohet një qeverisje dëpt dhe fatkesisht për Kosovën, nuk është një rëthona cila mu më lumëtëra nëse më japë një satisfakcion të veçantë, faktikisht më japë një keqardhje pëse Kosova drejtohet dhe udhëhiqet nga një kryeministër i cili ka gjitha këto mungesa dhe për i cili nuk ka mundësi, mund të ketë dëshire në madhe për me bo gjonat mira për Kosovën, për kapacitetet politike dhe kapacitetet administruse i ka të limituara. Vetëm që të qaroj, pyetja realisht ishte dhe vetëvendosje për shkak që zgjedhjet qendrore, vetëvendosje pati një ngritje. Me të ndarjen e saj, tashmë nuk është grupi më i madh parlamentar, pra të ishte pyetja, jo për pyetje, si them, direkte në vetëvendosje. Shifni ndonjë mocion, ndoshta drejt qeverisë, do t'i, apo s'qeni zgjedhjet parakoshme, apo në qarë? Tash kemi hynë një fazë ku qeveria ose koalicioni qeverisës ka numrin a deputetve për krasë në kuvendin e Kosovës e ka shumë të vogël, rrëth 50 deputet, dhe për me pas një qeverisje minimale, duhet jenë të pakte në 61 deputet për krasë për qeverin. Pra, në këtore thona, mund të konsiderot... Dukë përshinë lista serbska? Lista serbë nuk është pjesë e koalicionit, ka dalë në opozit, ka deklaru zyrtarisht dalë në opozit, pra, në këtore thona, në një qeverisje normale, duhet konsideroj qeveri në dërheqë ose në largim dhe në një fazë duhet të shifën se cilat jenë zgjidhet më të mira për vendin. A është zgjidhja më e mirë me shku zgjidhje të jashtëzakonshme, apo ka opcione tjera cilat mund të zhvillohen? Për momentin, opcioni i parë i preferuar për lidhje demokratike të Kosovës është opcioni zgjidhjeve. Pra, LDK-ja preferon që vendin shkojnë zgjidhje dhe përderi sa politika mbi idenë cilën bazohet kërkesa LDK-s është, përderisa politika aktuale, kompozicioni aktuali kuvendit nuk prodhon një shumicë
të domosdoshme qeverise, atëherë kthehemi te sovrani, pra te populli dhe populli vendos se kush janë të preferuarit e tij për qeverisën në vendin dhe për të përfaqësuar vizionet e tyre politike në kuvendin e Kosovës. Pra në këto rrethona mendoj se ne duhet të kthehemi qytetarëve të Kosovës dhe ata të vendosin se kush do të jetë qeverisë. Kur jemi tek zgjedhjet, pritet ndoshta edhe zgjedhje brenda partisë LDK-s. Sa LDK është e gatshme edhe ty në zgjedhje? LDK-ja ka procesin e brendshëm zgjedhor, pritet me fillim dikun në vjeshtër e këtij viti. Sepse normalisht në maj të vitit tashëm duhet të mbahet kuvendi zgjedhor i LDK-s dhe të zgjedhet kryetari apo kryetaria e LDK-s, qoftë ky aktuali ose të zgjedhet dikush tjetër i cili mund të kandidojë, por në këto rrethona LDK-ja ka një proces brendshëm i cili pritet ndodhë në të ardhmen jo të largët dhe besoj se do të jetë një proces i dinitetshëm, një proces gjithë përfshirës dhe një proces i cili do të prodhojë një leadership i cili do të jetë leadership përfaqësues dhe leadership bashkëpunues me qëllim të ofrimit të alternativës për lidhjen demokratike të Kosovës dhe ofrimit të alternativës për qeverisjen e Kosovës. Pra në këto rrethona, mendoj se ne në LDK duhet të mendojmë seriozisht për të ardhmen e vendit, sepse na ka ra përgjegjësia edhe historikisht nëse flasim në këto 30 vite të fundit, 28 vite të ekzistencës së LDK-s, edhe në këto vite të pas çlirimit të Kosovës na ka ra përgjegjësia kryesore që fazat më të rëndësishme të vendit si LDK-t ti përballojmë dhe ti drejtojmë mbi bazën e një ngarkesë shtesë dhe shpesh kemi bërë veprime të cilat normalisht me vedi e kemi ditë që nuk janë në interes LDK-s, por me qenë se ka qenë në interes të Kosovës, ne kemi pranu të humbim në pjesë të kredibilitetit dhe të përkras popullore njërë që të përfitoj interesi i shtetit. Tashmo kemi hynë një fazë tjetër, faza për cilën në përflasim ka bërë fjalë për fazë e zhvillimit institucional dhe për fazë përfasimi demokratik, dhe përfasimi demokratik vendos disa kriterë. Kriteri parë, i cili duhet vendosur në Kosovë, ka të bëjë me kriterin e përfaqësimit të votës. Pra, partia e cila e fiton zgjedhjet, apo koalicioni politik i cili del i pari më i votuar në Kosovë, ajo partia apo koalicion duhet marrë përsipër që të qeverisë vendin dhe të mos ndodhë siç ka ndodhur shkuar për shkak të kur lidhja demokratike e Kosovës vitin 2004 ka bërë zotin Arben Gashi kryeministër me 9 deputet. Pra, përderisa LDK-ja kishte mbi 40 deputet, 46 deputet ose 7, ka vendosur me bërë kryeministër përfaqësuesi një parti e cila ka qenë absolutisht e parëndësishme politike në Kosovë dhe kjo pastaj ka shti vendin një cikël të dhënjes së qeverisjes së partive të vogla, të cilat normalisht kanë kriju mekanizma të bllokimit dhe mekanizma të cilat janë mekanizma të kushtimit, duhet të vendosim standarde të reja, standarde i ri do të jetë për Kosovën, e cila do të jetë standard demokratik përfaqësues i vullnetit qytetarëve, pra ajo partia apo koalicion që merr shumicën e votave duhet të qeverisë vendin. Pas një kohë, do thoya një kohë ndeshme, demarkacioni tashmë kaloi. Si pas qeverisë, ka dhe disa kriterë, në këtë rast përfshitë dhe korupcioni, dhe disa kriterë sa të janë nga bëja që të shqiptarët, kosovarët, në këtë rast që të marrin viza, që të kenë levizit lirë. E shef, këtë qeveri është e aftë, do të thëja në kuptim që të eliminoj edhe korupcionin, por edhe kriterë tjera që të janë pëthuse pjesë. Tashmë kam betë kriteri fundit formal, po plasim për kriteri formal të vendosur në atë roadmap që ka vendosur Bashkimi Evropian është kriteri i korrupsionit dhe mbi bazën e kësaj është një listë e rasteve konkrete mbi bazën cilat duhet të hetohen dhe gjykohen nga institucionet e Kosovës dhe qeveria e Kosovës mund të marrë veprime, nuk janë veprime cilat janë të rënda dhe cilat përfshin vendimarrjet e caktuar të qeverisë, janë më shumë çështje procedurale dhe teknike cilat duhet i kryejnë institucionet përgjegjëse siç është Prokuroria e Kosovës, Policia e Kosovës, Gjykatat e Kosovës e të tjerë, pra nuk ka të bëjë shumë me vullnetin e qeverisë sa ka të bëjë me funksionimin institucional. Por të kemi parasysh se duhet dimë disa elemente. Elementi i parë është se Kosovës janë vendosë padrejtësisht kriterje shtesë nga Bashkimi Evropian për procesin e liberalizimit të vizave, por tashmë ky proces është në drejt përfundimit të tij dhe shpresoj që vjeshta e këtij viti ose mas largu afër
dhjetorit në qytetarët e Kosovës do të kenë mundësi se të levizin lirë pa viza brenda vendeve të bashkimit evropian. Pra, bëhet fjalë për një periudhë 10 gjatë kohore, diçka 6-7 muaj, kur qytetarët e Kosovës, nëse nuk ndodhë diçka e papritur dhe jashtëzakonshme, megjithëse ne kemi ato problemet tona cilat i identifikojmë në raport me bashkimin evropian, janë 5 vendet jo njësë cilat mundën me bo probleme në procedurat e vendosjes, sepse procedura vendosjes së heqjes vizave për Kosovën i ka disa faza, është komisioni ose komiteti për politikë jashtme dhe siguri në kuadër të bashkimit evropian, pastaj shkon në Parlamentin evropian, shkon në Komision evropian, shkon Këshill të ministrave të bashkimit evropian, pra në disa institucione cilat merr disa muaj si procedurë për të përfundu dhe pastaj vendoset një datë se kur do të kenë mundësi qytetarët e Kosovës që të vendosin të udhtojnë pa viza, ka edhe kritere teknike, për shembull duhet të jenë pajisur me pasaporta biometrike e tjerë, por në përgjithësi mendoj se pjesa e kritereve të rëndësishme është përmbyllur dhe tashmë i mbetet Bashkimit Evropian që të realizojë obligimet e veta dhe të japë mundësi qytetarëve të Kosovës të lëvizin lirshëm brenda hapësirës së përbashkët evropian. Përmendet një gjendje do thoja më tepër kaotike brenda qeverisë së Haradinaj. Realisht edhe kryeministri, kryetari i partisë LDK-s këtë rast zoti Mustafa ka qenë smur, pritet ndonjë ndryshim në partisë, pritet ndonjë unifikim në partisë ose si do të shkohet në zgjedhjet e ardhshme? Do të shkohet me kandidat të njëjtë apo si do të ketë? Zoti Mustafa është vërtet ka pas një ka akoma një periudhë të kalimit të sfidave shëndetësore. Besoj se gjendja e tij është në përmirësim dhe këto komplikime i kanë arsye rezultati një gjendje virale, pra një virus i cili ka sulmuar ekstremitetet, ka sa thon doktor ka sulmuar nervat e durve dhe të këmbëve dhe ka arritur me paaftësu lëvizjen e lirë, qëndron në trajtim spitalor akoma, por besoj se edhe uroj që shpejt lirohet dhe të jetë gatshëm që të kthehet në aktivitetet e veta familjare dhe politike. Pastaj në procesin e brendshëm zgjedhor LDK-ja do të vendosë kush do të jetë udhëheqësi i LDK-s, a do të jetë prapë zoti Mustafa apo do të jetë dikush tjetër, mbetet që të vendoset me vot brenda institucioneve të LDK-s, por në përgjithësi në LDK ka një frymë uniteti, ka një frymë solidariteti që nuk është vërejt kohët fundit LDK, pra ka solidaritet brenda antarëve në strukturat e lidhjes demokratike të Kosovës dhe ka një frymë të bashkëpunimit që mendoj se janë 3-4 elementet kryesorë cilë të përbojnë një mundësit bashkëpunimit politik dhe të qeverisës përbashkët. Pra, në këto rrethana, mendoj se jemi në një fazë duke kaluar nëse heqim pjesën e problemeve shëndetësore të zotit Mustafa, LDK apo kalon një fazë të mirë të unifikimit, qëndrimit dhe vendimit dhe veprimit politik të brendshëm dhe po ashtu të një fazët solidaritetit dhe bashkëveprimit politik brenda LDK-s. Pra në këto rrethana mendoj se LDK është relativisht mirë dhe mendoj në qofë se qofim me ambientin politik bëms jashtë LDK-s, mendoj se është në avantaj, personalisht mendoj se është në avantaj krahasues me gjitha partit tjera politike dhe mendoj se kjo është fryma më e mirë që qytetarët e Kosovës kanë nevojë dhe kjo është zgjidhja më e mirë për qytetarët e Kosovës. Me që vendi, shteti, po qeverise, do thot nga koalicioni AK-PDK, disa komuna qeverisë dhe LDK, po ashtu si e interpreton qeverisën e LDK-s për gjatë kjore vitën, disa komuna, po ashtu edhe me theks dhe shumë dhe thoja, pytja kishë me qenë tek këtë qyteti Prishtina. Sa është bërë për gjatë kjore vitën për Prishtinën? Komunë, në qeverisja lokale në përgjithësi, aty ku qeverisit për LDK-s konsiderohet qeverisje sukseshme, pra kemi komuna, disa kategori profilit komunave, cilat ne mundëm me i pa, për shumë, kemi komuna tradicionale ku LDK-ja qeveris, që i Stogu, Podujeva e tjerë, ku LDK-ja ka 18 vite që qeveris. Kemi komuna cilat i kemi këthy në qeverisje pas një periudhe 7-8 vjeqare, cilat nuk i kemi pas në qeverisje si rasti komunës Lipionit, apo rasti komunës e Gjilonit, apo rasti komunës 5, dhe kemi arrit që të fitojmë bindshëm në zgjedhjet e fundit komunale, sidomos komunën e Lipionit kemi fitu si rezultat një qeverisje të mirë, kemi fitu pa balotazh, ose komuna, rasti komunës Gjilonit, apo komunës Vitis, apo komunës 5, ku LDK-ja ka pas një rezultat jashtëzakonisht mirë, dhe kjo konfirmon qeverisin e mirë të LDK-s dhe kapacitetet qeverise. Pra, në këto rrethana, vendet ku qeveris LDK-ja, mendoj se
personifikohen dhe prezentohen si rastet suksesit qeverisjes. Nëse shohim rastin e qeverisjes Prishtinës, është perceptu në një periudhë caktuar se zoti Shpendameti ka pas një aktivitet qeverisjes pozitiv, por tashmë po shihet se problemet e brendshme po I qesin vetë. Ata na kemi thënë në vazhdimsi kemi potencuar probleme të cilat has komuna Prishtinës në qeverisje, por si duket njerëzit kanë menduar se LDK potencimin dhe deklarimet e veta publike po I bën si rezultati një xhelozie politike apo si rezultati tendencës një losjes punës kryetarit aktual Shpendameti, por tashmë është nga deklaratat e brendshme për plaset e brendshme që po ndodhin në lëvizjen vetëvendosje, po dëshmohet se deklaratat dhe qëndrimet dhe vlerësimet e LDK-s në vazhdimsi në këto 5 vitet e fundit sa I përket qeverisjes së komunës së Prishtinës, janë ato vlerësimet objektive dhe vlerësimet të cilat realisht janë të sakta dhe fatkeqësisht komuna e Prishtinës ka pas një degradim këto 4 vitet e fundit, 5 vitet e katë po bën, ku me Shpendametin vlerësohet si një degradim në kuptimin e qeverisjes, sepse pare realisht nuk ka pas kapacitet edhe as vullnet politik qeverisjes, dhe nuk e një akoma, edhe pse bëjbojnë 5 vjetë në qeverisjen Prishtinë, nuk e një komunën Prishtinës, nuk e një mënyrë nësi si qeverisjet në nivelin lokal, dhe nuk e, ka energji me omarë me problemet e përdiqme të komunës Prishtinës. Pra, unë personalisht vlerësoj se Zoti Shpenda Ahmeti në Komunën e Prishtinës ka pas një qeverisje relativisht ullët, cila nuk shquhet për ndonjë projekt substancial për Prishtinën dhe nuk shquhet për asnjë veprim I cili është përkthyer si veprim konkret të mirë qytetarëve të Prishtinës. Dolëm edhe tek politika e Shqipërisë shqiptare, realisht përfshim këtu në këtë rast përfshim tarifën e cila është dhënë tash në kuptim edhe nga autoritetet të Shqipërisë për rrugën e Kombit. Si e shef këtë tarifë, është çmim ka një kosto të lartë, si e shef nga botëkëtimi? Jo, në disa elemente. Elementi I parë për cilën ne duhet pajtohemi është elementi I drejtës absolute të Shqipërisë brenda territorit vetë ta administroj ashtu si ata e mendojnë. Pra është drejtë e Shqipërisë ata me vendos taksa në rrugë të tyre dhe mënyrën se si ata mendojnë me menaxhu këto projekte publike. Por nëse qoftë flasim në princip, ne duhet të shohim se disa elemente, elementi I parë është elementi I interesit strategjik nacional. Pra një taksë e tillë nuk është në interesi strategjik nacional. Elementi I dytë është bashkëpunimi ekonomik dhe bashkëpunimi kulturor dhe veprimi dhe ndërveprimi mes qytetarëve shqiptarë të Kosovës dhe qytetarëve të Shqipërisë. Vështirësohet dhe elementi I tretë është nëse marrim nga aspekti teknik dhe praktik I metodës vendosjes së pagesave të rrugëve. Mendoj se metodologjia e vendosur është gabim, sepse ai projekt është realizuar si projekt me funde publike, pra është projekt I përfundum dhe I përmbyllur me funde publike, dhe kur një projekt përmbyllet me funde publike, normalisht nuk vendoset një taks shtes për publikun për të pagu me në bajtjën ati projekti. Pra, ideja është ky projekt... Dhe në është e lartë, këtë taks? Është jashtë zakonisht e lartë, qofse marrim me normën mesatare të taksave, qofse kjo taks do të ishte vendosë për ndërtimin e kësaj rrugë. Pra, nëse do të ishte marrë një kredi e madhe për ndërtimin e kësaj rrugë dhe pastaj këthimi kësaj kredi I ka këto kosto, për 30-40 vitet ashme, pra kushton 5 euro për shdo automjet që galon aty në shkuarje për në këthim, automjet I vogël, ose 10 për automjet I matë majë, ose 20 për automjet për kamion autobuset tjerë. Pra nëse do të vlerësohej një projekt, kosta e projektit për 3-40 vite të ashme, do të jeshte kjo, okej, sepse po vendosë është një me ndërtu këtë rrugë duke financu gjdo ditë. Por e rrugë është ndërtu, është kry. Tash, pse paguën këto pare? Pse paguën 5 euro në hyrë dhe ndalë? Si duket, ka dyshimet bazuara që aty ka një aferë keshpërdorimi dhe një aferë përfitimi... E kompanija kastratin këtë rrasë? Nuk do të citoja kompanijin kastratis në kompanijin tjetër, por normalisht profesusi shtetëror... E cila është alu duna për media, është lakus jamër... Profesusi shtetëror cilë kanë për qëllim se kompanija kastratin bërë interesin e vetë dhe do në me rritë profitin. Në këtë rrasë të janë institucionë shtetërorë cilë atë bërë interesin e publikut. Dhe cilë është interesi I publikit këtë rast? Pse publiku duhet të pagu disa herë për të njëjtin projekt? Pra, këto rrethona, mendoj se është e parashyeshme si logjik ekonomike, dhe është edhe parashyeshme si logjik interesit strategjik nacional, dhe mendoj se është
parësyshme si logjikë e bashkëpunimit dhe rritjes së influencës së Republikës së Shqipërisë jashtë kufive të saj duke përfshirë Kosovën, Maqedoninë, Serbinë e tjerë, sepse normalisht rriten kostot të transportit dhe duke rrit kostot të transportit normalisht biznesi shë rrugë alternative ku ka ma pak kosto. Pra, përderisa një kompani ka shku, ka bo transport, ka ble cement në Fushkruj dhe ka bo transportin prej Fushkruj në Kosovë, ka pas rrëth 100 euro fitim, ta shë a i pagun 50 euro tax, kështu që nuk ka llogarimo me shku. Në këto rrëthana, mendoj se ka më dëmtu interesi i bashkëpunimit ekonomik në aspektin afat mesin dhe afat gjatë mes vendeve të rajonit dhe Shqipërisë, por besoj se kjo çështje do të zgjidhet dhe është e drejtë sovrane e institucionëve të Shqipërisë që të vendosin si dojnë me menaxhu interesat e tyre strategjike, por mendoj personalisht si vend i ndikuar Republika e Kosovës duhet të jap mendimin e vet dhe në këtë rast në aspektin e interesit strategjik nacional nuk është. Ne kemi patur edhe vizitën zyrtare të kryeministrit të Edi Rama në Prishtinë, ku në këtë rast ai ka propozuar që të ketë një president Kosova dhe Shqipëria. Si e shef këtë mundësi do thaja ose këtë propozim nga kryeministri? Ka disa zhvillime që ndodhin aty, kështu që mendoj se duhet të sqarohen tonsi cilat janë idetë. Ideja parë është ideja... Ka shumë rëndësi për komunitetin, për atë arsye. Po, është ideja e propozuar e ndarjes Kosovës. Pra, ndarja e Kosovës me lumin e ibrit dhe përfitimi territorial i Serbisë në kurrizë të Kosovës dhe kjo ideja e presidentit përbashkët qën ujë në atë drejtim, pra është një ideja cila po diskutohet në Prishtinë dhe po ashtu në për kancelari tjera evropiane dhe ndërkombëtare dhe mendoj se është një ideja gabume. Dhe ideja e daljes në njërë të bafasishme, pa koordinuar dhe pa diskutuar publikisht dhe vjetë në festin dhe dhe vjetorit pavarësisë Kosovës dhe të deklarohet në kuvendin e Kosovës një deklarat e tilë pa koordinim me spektrin politik kosovar, bëdoj se është e gabume, është sjellë paternaliste, është sjellë e cila dëmton interesin afatgjatë shqiptarve në rajon. Pra në këto rrëthona, mendoj se është propozimi gabum. Normalisht që Shqipëria dhe Kosova duhet të kenë raporte sa më të afërta të bashkëpunimit politik, ekonomik, social, kulturor e tjerë, por njën e nënë deklaron president përbashkët, tjetër e nënë vendos barriera qarkullimit. Pra janë gjona që nuk shkojnë me zveti dhe sjellja paternaliste kundrejt Kosovës, mendoj se është parësyshme dhe dëmton sferën e bashkëpunimit mes Kosovës dhe Shqipërisë. Pra në këto rrëthona, mendoj se zoti Rama është ngut, ka kriju një reakcion negativ brenda Kosovës dhe ndërkombëtar dhe ka rreziku në mos të konsiderueshme tensim territorialit të Kosovës, sepse tash po përdoret si argument nga qeveria serbisë dhe strukturat të cilat rezistojnë pranë shtetit të Kosovës nga radhë të komunitetit sërb cili jeton në Kosovë, se në të ardhën do të ketë një shtetë përbashkët shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë dhe sërbë janë të kërcënumë dhe të rëzikumë nga zhdukja dhe për të eliminu këtë rëzikim nga zhdukja ata tentojnë që të shkëputën për Kosovës. Pra e në elemente cila dëmtojnë Kosovën dhe nuk duhet të lejohet që të ndodhë. Kemi parë Britania madhe tashmë dhe si do të janë kuptim si interpretën daljen e Britanisë madhe nga bashkimi evropian për drisa Kosova ka objektiv kryesor e bashkimin evropian? Kosova është një vend i vogël në pjesën jugëlindore të Evropës e cila varet në funksionimin e vetë nga bashkëpunimi ndërkombëtar dhe po ashtu Kosovës i duhet pa tjetër një loj ombrele e garancisë si garanci fizikë, garanci ekonomike dhe garanci të egzistencës saj. Pra, hyrja në një ombrell ndërkombëtare binacionale, si që është Bashkimi Evropian dhe NATO edhe integrime tjera euroatlantike, janë objektiv strategjik i Kosovës. Nërsa, Britania është një koncept tjetër, Britania është një vend i madhë, një vend me një histori përandorakë, qëlla ka dominu, pësoj si kontrolu për qindra vite gjysme në botës, ka Commonwealthin e cilë sot është një bashkim i vendeve cilat i influencon, sepse fjalla dominim tash është e papashtashme politikisht jo korekt, që që influencon politikisht
vendet e Commonwealth-it që një hapësirë që e pranojnë mbretëreshën, që është një hapësirë jashtëzakonisht e madhe, dhe në këto rrethona si duket kostumi I Bashkimit Evropian Britanisë I kaloi vogël. Edhe Britania ka vendosur që me pas pavarësinë e vet, pra tashmë Britania, edhe Britania ka ditën e pavarësisë sepse ka qenë vetëm një vend që s'ka pas ditë pavarësisë, tash e ka pavarësinë për Bashkimin Evropian dhe mundet me fillu me festu në të mas do viteve kur Britania u pavarësu, sepse Britania nuk ka qenë kur... Pavarësu nga pavarësia vetë. Dhe u pavarësu tash për Bashkimit Evropian dhe për festojnë, se deri tash kanë festu vezit lindje në mbretëreshës, së të mrejtit. Në këto rrethona pak hajgare, po mendoj se janë rrethonat ndryshme nuk krasohet një vend I masi Britania me një vend vogël si Kosova me 1.800.000 banorë. Por gjithsesi, interesat tona strategjike, interesat e sigurisë, interesat e zhvillimit ekonomik, bashkëpunimit ekonomik e tjerë janë në kuadrin e Bashkimit Evropian. Megjithse euroskeptikët thonë se Bashkimi Evropian s'do të ekzistojë, e tjerë ka edhe medalje, ona tjetër e medaljes, por gjithsesi strategjikisht ne jemi të orientuar drejt perëndimit dhe mendoj se interesi shqiptarëve është drejt perëndimit dhe jo drejt lindjes, sepse kemi pa kohë të fundit që ka tendenca të ndërhyrjes në Kosovë, të ndërhyrjes politike për riorientim të Kosovës, ndikimi turk, ndikimi rus e tjerë. Kështu që këto janë elemente të cilat e rrezikojnë realisht, e rrezikojnë orientimin strategjik të Kosovës nëse do të ketë lëvizje të boshtit orientimit strategjik. Pra, Kosova ka boshtin orientimit strategjik të padiskutueshëm drejt perëndimit, por prezenca e fortë ekonomike e Turqisë në Kosovë, padasht me gjyku Turqin si një partner strategjik politik dhe ekonomik, mund të ndikoj në politikë bëmje në Kosovës dhe mund të ndikoj negativisht në orientimi strategjik Kosovës, sepse Kosova strategjikisht është orientuar drejt perëndimit. E me që një vej përshkim ka fundi e emisionit dhe theja, cilë kështë me qenë dhe mesajë juaj për komunitetin shqiptarë këtu në Britaninë e Madhe? Mendoj se komunitetin shqiptarë në përgjithsi jashtë Kosovës është një aset jashtëzakonisht I rëndësishëm për Kosovën dhe për shqiptarët, dhe sidomos në Britaninë e Madhe, tashmë që Britania e Madhe është një entitet ndryshe për Bashkimin Evropian, pra po ka proces ndryshe, mendoj se shqiptarët në Britani do të jenë më të organizuar dhe të në brenda hapësirës tyre të ndikojnë akoma më shumë në politikë bëmjen britanike, në mënyrë që kjo ndikim të kthehet në favor për shtetin e Kosovës dhe të rritet bashkëpunimi mes Kosovës dhe Britanisë dhe kështu atë kemi një perspektiva atë më të mirë për bashkët, por të njëjtën kohë dhe institucionet e Kosovës, po dhe Shqipërisë dhe institucionet e Macedonisë duhet kujdesen më shumë për shqiptarët në Britaninë e Madhe dhe të ndihmojnë në organizimin e tyre dhe në avancimin e interesave strategjike të shqiptarëve në Britaninë e Madhe për të ndikuar pastaj edhe në rritjen e bashkëpunimit ekonomik dhe kulturor, fushën e arsimit, sepse dihet që Britania e Madhe në këto sfera është lider botëror. Pra, mendoj se ka shumë hapësirë për bashkëpunim dhe duhet komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe të kthehet një aset për shtetet e shqiptarëve si Shqipëria, Kosova, Maqedonia të ngritin këto dhe shqiptarët e Luginës Prishevës e Malit Zi, por po flas për këto tri shtete ku shqiptarët kanë ndikim dhe dominim direkt. Dhe në këto rrethona mendoj se ky lloj bashkëpunimi duhet kthehet në strategji për këto shtete dhe institucione dhe të kthehet në favor të shqiptarëve që jetojnë në Britani dhe në favor të shteteve të shqiptarëve që jetojnë në Ballkan. Dhe krejtësisht e fundit, dy fjalë rreth televizionit tëm. Çfarë ndjenjë është që ti jesh në Britaninë e Madhe dhe të flasësh që me qenë se jeni akoma në fazat e para, ju uroj që të zhvilloni shpejt, të zhvilloni mirë dhe herën tjetër kur të vi të jemi në një atmosferë tjetër. Një televizion një madhë dhe I rëndësishëm me shqiptarëve në botë. Faleminderit, sukses e shëndet. Faleminderit shumë. Shëndet. Mirë të dashur, ishte deputeti Arben Gashi, nga Albanordini, e deri në emisionin e ardhshëm, mirë pafshim.